Në prezantimin e të ashtuqyeturit vlerësimi integruar për politikat në parlament, Kryeministri Boris Johnson tha se Kina paraqet një sfidë sistematike për sigurinë e Britanisë. Nuk ka dyshim që Kina përbën një sfidë madhe për një shoqëri të hapur siç është jona, por ne gjithashtu do të punojmë me Kinën, aty ku kjo është në përputhje me vlerat dhe interesat tona, duke përfshirë ndërtimin e një marrëdhënie më të fortë dhe pozitive ekonomike. Disa rivënës e akuzuan zotin Johnson se duke kërkuar lidhje më të forta tregtare, nuk u tregua jashtë për sa duhet ndaj Kinës. Kryeministri tha se ata që kërkonin një luftë të re të ftohtë me Pekinin e kishin gabim. Ai nënvizoi gjithashtu se Britania do të mbetet e përkushtuar ndaj NATO-s dhe sigurisë në Evropë. Nga kjo bazë e sigurt, ne do të kërkojmë miq dhe partner kudo ku mund të jenë, duke ndërtuar një koalicion për bashkëpunim dhe inovacion dhe duke u angazhuar më tej në Indo-Pajisor. Për të demonstruar këtë angazhim, aeroplan mbajtëse e re britanike HMS Queen Elizabeth do të bëjë udhëtimin e saj të parë në Indo-Pajisor më vonë këtë vit. Britania ka në plan të shpenzojë 292 miliard dollar për pajisje të reja ushtarake gjatë 10 vjetëve të ardhshëm. Kundërshtimi ndaj rritjes së Kinës do të kërkojë një përgjigje të gjerë. Kjo nuk ka të bëjë vetëm me dërgimin e anijeve apo avionëve luftarak në rajon, por ka të bëjë me investimet barabarta që kërkohen në teknologji të reja, qofshin në atë kuantike, inteligjencën artificiale apo hapësirën kibernetike. Pra, kur flasim për rritjen e Kinës në Indo-Pajisor, është me të vërtet një sfidë më e gjerë, se sa thjesht mjetet e dukshme ushtarake. Britania nuk mund të konkurrojë me rritjen ushtarake të Kinës, thot analistja. Ne kemi burimet kufizuara, kështu që duhet të gjejmë ato pika ku Britania e madhe tashmë ka forcë dhe mund të punojmë me partner dhe aleat të tjerë për të forcuar aftësitë dhe njohuritë tona. Kryeministri Johnson tha se Shtetet e Bashkuara do të mbeten aleati më i afërt i Britanisë, ndërkohë sekretari amerikan i shtetit Antony Blinken dhe sekretari mbrojtjes Lloyd Austin po vizitojnë Japoninë dhe Korenë e Jugut, duke patur Kinën në krye të agjendës së tyre. Kur Kina të përdor forcën apo agresionin për të realizuar synimet e veta, ne do të kundërshtojmë nëse do të jetë e nevojshme. Kina ka akuzuar Washingtonin për prishjen e paqes dhe stabilitetit rajonal. Pekini ende nuk është përgjigjur planeve të Britanisë për angazhim më të madh në Indo-Pajisor. Britania gjithashtu njoftoi në raportin e saj të mbrojtjes se do të rrisë kufirin për arsenalin e saj bërthamor nga 180 në 260 mbushje. Kritikët thonë se kjo do të shkelte angazhimin e Britanisë në bazë të traktatit të mos përhapjes armëve bërthamore. Qeveria thotë se porrit kufirin dhe jo objektivin.